2 Samuelit, kapitulli 9. Davidi tha: A kam mbetur ende ndonjë nga shtëpia e Saulit, ndaj të cilit mund të sillem mirë për hir të Jonathanit? Kishte një shërbëtor në shtëpinë e Saulit, që quhet Ziba, dhe atë e quante Davidi. Mbreti i tha: Ti je Ziba? Ai u përgjigj: Jam shërbëtori yt. Pastaj mbreti pyeti: A ka njëri tjetër të shtëpisë së Saulit, të cilit mund t'i kushtoj mirësinë e Perëndis? Ziba ju përgjigj mbretit: Është akoma një djalë i Jonathanit, që është Sakan nga këmbët. Mbreti i tha: Ku është? Ziba ju përgjigj mbretit: Është në shtëpinë e Makirit, birë të Amielit, në Lodebar. Atë mbreti David dërgoi ta marrë nga shtëpia e Makirit, birë të Amielit, në Lodebar. Kështu Mefiboshethi, biri Jonathanit, biri Saulit, erdhi te Davidi, ra përmbys me fytyrën për tokë. Davidi i tha: Mefibosheth. Ai u përgjigj: Ja shërbëtori yt. Davidi i tha: Mos ke frikë, sepse kam ndërmend të sillem mirë me ty për dashurinë që kisha për Jonathanin, atin tënd. Do të të kthej tër tokat e Saulit, të parit tënd, dhe ti do të hash gjithnjë në tryezën time. Mefiboshethi ra përmbys dhe tha: Që shërbëtori yt, që ti të përfillesh një qenë të ngordhur si unë? Atë e mbreti thirrri Ziban, shërbëtorin e Saulit, dhe i tha: Tër ato që i përkisin Saulit dhe të shtëpisë së tij, po ja jap birit të zotërisë tënd. Kështu, pra, bashkë me bijtë dhe shërbëtorët e tu, do të punosh tokën për të dhe do të mbledhësh prodhimet e saj, me qëllim që i biri i zotërisë tënd të ketë bukë për të ngrënë. Por Mefiboshethi, biri i zotërisë tënd, do të hajë gjithnjë në tryezën time. Ziba kishte 15 bijë dhe 20 shërbëtor. Ziba i tha mbretit: Shërbëtori ju do të bëjë të gjitha ato që mbreti, zotëria im, i urdhëron shërbëtorit të tij. Kështu Mefiboshethi hante në tryezën e Davidit si një nga bijtë e mbretit. Mefiboshethi kishte një djalë të vogël që quhej Mika, dhe tërë ata që rrinin në shtëpinë e Cibas ishin shërbëtor të Mefiboshethit. Mefiboshethi banonte në Jeruzalem, sepse ante gjithnjë në tryezën e mbretit. Ishte Sakat nga të dy këmbët.